Një efektiv i policisë së Tiranës dhe vëllai i tij u dhunua nga një grup personash në rrugën Besimalla në kryeqytet. Raport televizion mëson se personat që i kanë dalë para dhe kanë daluar efektivin, që ishte në makinë me vëllain, pas përplasjes për një konflikt të vjetër që kanë pasur me vëllain e tij. Mësohet se ata i kanë kërkuar një shumë parash që pretendonin se ua kishte borx. Pas dhunës, policia njoftoi se ka arritur të arrestojë një prej autorëve, 29-vjeçarin Blerim Bulica, banues në Tiranë. Ndërkohë, 4 personat e tjerë që janë përfshirë në ngjarje dhe që kanë dhunuar policin dhe vëllain e tij janë shpallur në kërkim. Bëhet fjalë për Besart Bulicën, 35 vjeç, Shaban Bulicën, 25 vjeç, Bekim Bulicën, 31 vjeç dhe Benard Aliajn, 34 vjeç. I arrestuari Blerim Bulica ka pretenduar se me vëllain e policit që kanë patur sherrin për borxhin, njeheshin prej kohësh, pasi të dyja palët janë me origjinë nga Kuksi. Ai ka dëshmuar se konflikti ka qenë i hershëm për një shumë parash që nuk u ishte kthyer. Disa herë, sipas tij, kanë takuar për t'u sqaruar dhe gjatë kohës që kanë komunikuar së bashku, kanë përfunduar me fyerje ndaj njëri tjetrit. Gjatë konfliktit, thot policia, efektivit, i cili ishte jashtë shërbimit, i ka rënë arma në tokë, e cila është gjetur më pas në vend ngjarje. Si pasojë goditjeve që kanë marrë, polici dhe vëllai ndodhen në spital, por janë jashtë rrezikut për jetën. Gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e 29-vjeçarit të arrestuar, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan 3 jeleka antiplumb, veshje kamuflazhi si ato të forcave speciale angleze, një shkop gome si ato të policisë dhe një sasi lënde narkotike.